Doktor Mustafa Ibrahimi i lindur në fshatin Cërilisht të Prilepit, është profesor docent në Universitetin e Evropës Jugendore në Tetov, ku ligjeron lëndët leksikologi, dialektologi dhe gjuhë shqipe, shkala e 3 dhe të 4 për jo shqiptarët. Ndërsa në Universitetin Shtetëror të Tetovës ligjeron lëndën gjuhë shqipe në program special për fakultetin juridik. Është drejtori Qendrës për Hulumtime Shkencore në Fakultetin Pedagogjik pranë Universitetit të Evropës Jugendore. Gjithashtu, kryetari i Komisionit për Përpilimin e Testeve pranë Universitetit të Evropës Jugendore. Është themelues dhe antar i Qendrës për Migrime dhe Zhvillim me sedin në Shkup. Që nga viti 1990 deri më 1998, punon si arsimtar në shkollën fillore Petre Gligurovski në Cërnilisht të Prilepit. Që nga viti 1998-99 punon si lektor në gazetën e përditshme në gjuhën shqipe Fakti në Shkup. Ndërsa 1999-2001 punon si profesor në gjimnazin Zefrushmarku në Shkup. Kryesisht, vitin 2001 pranohet në marrëdhënie pune në Universitetin e Evropës Jugendore të Tetovës. Dhe në vitin 2000, merrte pjesë në realizimin e projektit shkencor nga sfera e dialektologjisë, udhëhequr nga Katedra e Gjuhës Shqipe dhe Letërsisë Shqipe në Shkup, duke mbledhur materiale nga terreni i rrethit të Prilepit dhe Krushevës. Aktiviteti i tij fillon që nga vitin 1973 deri më vitin 1981, ku e kreu shkollën fillore në fshatin Cërnilisht të Prilepit, duke vazhduar që nga vitit 84-85 diplome shkollës së mesme të përgjithshme në Shkup Zefrushmarku dhe në vitin 1992 diplomuar si mësues në Akademin Pedagogjike Grupi Klasor në Shkup. Në vitin 1989 diplomuar si filolog në Fakultetin Filologjik të Shkupit Dega Gjuhë dhe Letërsi Shqipe. Viti 1997 e mbrojti tezën e magistraturës me titull e folmja Shqipe e Prilepit në Fakultetin Filologjik Blaze Konevski në Shkup. Dhe në fund, viti 2001, e mbron disertacionin e doktoraturës me titull Fjalori i shprehjeve të ralla dhe frazeologizmat nga rajoni i Prilepit, Krushevës dhe Velesit në Fakultetin Filologjik Blaze Konevski në Shkup. Me që në qytetin e Prilepit kanë jetuar nacionalitete dhe besimet të ndryshme, shumë interesant kanë qenë krahasimet që kanë bë studiuesit e ndryshëm, sidomos ato bulgar dhe sërb, për fushat të ndryshme të jetës, sidomos në veshje, ushqim e kështu me radhë. Me rëndësi është studiuesi bulgar Nikola Gančev e Ničerev, ku tërthorazi përmend veshjen shqiptare jo vetëm për qytetin e Prilepit, por edhe në rrethin, sepse dim se qyteti Prilepi si qendër tregtare, aty janë mbledhur shumë shqiptar nga fshatrat për rreth. Midis tjerash, a i thot kështu, fshatarët shqiptar mbathen me puture të shtrënguara, kolçakli, me gjepa natyror dhe të mbuluar me thek shqiptare në klapa floka. Në vend të feseve moraliste, pra e ka fjallën për ata turke, disa prej tyre në kokë mbajnë keqe të rrethuar me shami të gjelbërt. Pra, si duket me këtë ky studiues përmend se kjo veshje si duket ka qenë veshje tradicionale dhe përditshme, sepse me atë shami të gjelbërt sigurisht kanë ardhur shqiptarët nga fshatrat e ndryshëm për të bënë një tregti. Këtë veshje e vërteton edhe studiuesi serb Jovan Hadži Vasiljevici, i cili në librin e tij pohon: në qytetin e Prilepit, qytetarët në kokë mbajnë fese ose keqe. Keqe është e endur dhe në të shumtën e rasteve është me ngjyrë të bardhë. Pra, gjithsesi se këtu dëshmohet edhe prezenca mjaft e madhe shqiptarëve dhe veshje tyre kombëtare. Mjaft interesante janë edhe krahasimet tjera që bëhen në librin e Ničerevit. Ai shkruan edhe për dukurit tjera karakteristike midis këtyre katër popujve që kanë jetuar dominant të themi në Prilep. Midis tjera shaj thot, Macedonasit dhe Turqit rëndësi më të madhe i kushtojnë ushqimit, e më pak veshjes.
ndërsa shqiptarët dhe vlehët rëndësi më të madhe i kanë kushtuar veshjes, tradit që ka sjellur që në qytetin e Prilepit të paraqitet luks më të madh. Një dukuri mjaft e shpesht, kur flasim për shqiptarët e Prilepit, ka qenë edhe rasti i gavazëve, ose ne sot i quajmë turproj, të cilët gjithmonë kanë qenë shqiptarë dhe ata i kanë angazhuar të pasurit pra pasanikët e Prilepit, qoftë turq, shqiptar apo edhe krishter. Kështu, pikërisht në këtë vend, nga një kronist bulgar, Eni Çerevi, dokumentohet se si dy shqiptarë të armatosur mirë janë turproj të Eugomenit Pop Christus, pra një prift i manastirit Treskavec. Si që dhe cekën pak më parë, në qytetin e ri erdhen edhe shumë shqiptarë. Kështu si pas autorit, historianit bulgar Gjorgi Trajçevit, zbulojmë se në qytet janë formuar edhe dy një lagje, e njohër me emrin Arnaut Mahala, që thot lagje e shqiptarëve, dhe Arnaut Xhamia, pra Xhamia e shqiptarëve. Në këtë qytet erdhen jo vetëm të konfesionit islam, por edhe shqiptarë krishterë, që më vonë do të gjemë nga shumë kronistë të tjerë, të cilët për shembull ta citojmë vetëm Jovan Haxhi Vasiljevicin, i cili mendon se ishte shumë rënd në Prilep të bëhet dallimi midis shqiptarëve musliman dhe turqëve, sepse me një herë sa vinin në qytet ata shëndroheshin në turq, ashtu thot siç shëndroheshin edhe të krishterët shqiptar në grek apo bulgar. Është në rëndësi të përmenden edhe monumente tjera përveç manastirit Treskavec, që pak para e përmendet, që gjendet në pjesën e vjetër të qytetit, pra në Varosh ose në kullën e Markut, më rëndësi është edhe një objekt tjetër e njohur si Qarshi Xhamia, e ndërtuar në vitin 1446 nga Abdulla ibn Husein. Në vitin 1900, në qytetin e Prilepit ka pasur 14 xhami dhe 2 teqe. Ndër xhamit më të njohura kanë qenë Bajram Xhamia, Arnaut Xhamia që e përmendëm, Qarshi Xhamia, Xhamia Lajbegut, Xhamia Arslan Pashës, Orta Xhamia, Xhamia e Bezistenit, Xhamia e Thyër e kështu me radhë. Nga monumentet vlen të përmendet edhe Sakat Kulla, që është ndërtuar nga turqit në vitin 1858. E disa mendojnë që nga shekulli i 12. Qyteti i Prilepit ka qenë i dëgjuar edhe me panairet që janë mbajtur në këtë qytet, të cilët kanë zgjatur prej 1 deri 15 gusht. Në këtë panajir kanë marrë pjesë edhe shumë tregtarë nga të gjitha vendet evropiane, gjithashtu të shumtë kanë qenë edhe tregtarët nga Durrësi, Elbasani, Shkodra, dhe më së shumti kanë tregtuar Ullin, Cohezes, Libra e kështu me radhë. Deri në luftrat ballkanike, Qarshia e Prilepit ka numëruar rreth 1500 dyqane, të ndara në 38 esnaf, një numër i konsiderueshëm në pronësitë e shqiptarëve. Gjithashtu vlen të përmendet edhe fakti se edhe në komunën e Krushevës shqiptarët janë dikun përmbi 20%. Kështu mund të shkojmë me radhë, sipas kësaj pame do të shohim se sot shqiptarë jetojnë në fshatin Gostirazhni, në Cënilisht, Desov, Peshtalev, në fshatin Debresht, Lazhan dhe Zhitosh. Pra këto janë fshatrat e komunës së Dolnenit, dhe pastaj në komunën e Krushevës i kemi edhe fshatrat tjera si Jakrenov, Sajdev, Belushin, Borin, Nerov, Aldanqe dhe Presil. Vlen të përmendet edhe fshati Sogle që bën pjesë në komunën e Velezit, tash si pas ndarjes më të re edhe në komunën e Qashkës. Pra në të gjitha këto fshatra, shqiptarët përbëjnë numrin më të madh të tyre, ndërsa si fshatra më të mëdhenj paraqiten gjithsesi janë fshati Cërnilisht dhe Zhitosha me 2000 banor, përmi 2000 banor shqiptar. Në kaloi jeta në lëvizje, regjimi i mbretit në shpërnguli në Peshter, kurse ai sërbit në dëboj këtu, në Lazhan të Prilepit, e nga këtu, duhej të shkonim në Turqi.
ashtu si edhe shumë familje tjera. Në vitet e 50-60 Macedonia ishte stacioni fundit në rrugën e pakthim të shumë familjeve shqiptare që migruan për në Turqi, disa prej tyre shkuan edhe në Egjipt, Siri e Gjetkë, vetëm për të shpëtuar kokën nga agentët e sërbit që i ndiqnin këmba këmbës. Mirisht, sot familja jonë, thot Gjadula, është shpërndarë në Tiranë. Në Lazhan jemi 30 shtëpi, në Peshter jemi 60 shtëpi, ndërsa më së shumti nga fisi Shkreli janë në Turqi mbi 100 shtëpi. Ata përmenden babgjyshin Zaim Shkrelen, i cili ka kënduar këngë me lahut, të regjistruara në fletushk, por për fat të keq nuk ka asnjë xhurm nga ajo fletushk që ndoshta është lahuta e malcisë atë gjergjfishtës. Nga statistikat e mëparshme, vërejtëm se shqiptarët e rafshit të Pelagonis këtu jetojnë me shekuj. Por ajo që është në rëndësi, ata kanë ruajtur me gjeluzi jo vetëm gjuhën, por edhe traditat, zakonet, etnografin, veset dhe kretë ajo që lidhet pra me jetën e tyre shpirtrore dhe materiale. Alu lulu reka, shkova për përteka, gjeta zogu një vajshkët, pule e lanë të krajon, gjeli veshte armët, plaka bon të sarmën, armët kularme, për një fije bari, bari u pëkot kërëja minelit në një altë. Materialin leksikor dhe folklorik e mblodhëm duke vizituar dhe intervistuar shumë pleqë, të cilët disa nuk janë gjallëma, edhe shumë të rinë që sot janë në moshë të shtyrë. Vizituam të gjitha fshatrat e Prilepit, Krushevës dhe disa të manastirit. Vepra, thesari folklorik shqiptar nga rajoni Pelagonis, u botua në vitin 2003. Ky liber, midis tjerash, përmban. Këngët rituale në Pelagoni, ku bëjmë pjesë këngët rituale festive dhe cikli festave të pranverës, pastaj këngët për fenomeneve të dukurive të ndryshme, si që janë vargje për motin, këngë rituale për punën, pastaj janë këngët populore fëmijësh, lojrat populore, ninulat, këngët të lidhura me konfesionin islam e kështu me radh. Një vend qëndror në këtë vepër janë edhe këngët e dashurisë, që janë numër më të madh dhe sidomos ritet e dasmës që janë të përshkruara prej fillimi e deri në fund me të gjitha këngët dhe ritet të cilët zhvillohen dhe janë traditë në këtë anë. Kur flasim për këngët rituale pagane, ashtu si në popujt e tjerë, edhe te populli shqiptar dhe sidomos te edhe në këtë rreth, do të vërejmë se një vend të rëndësishëm zënë këngët rituale festive dhe këngët rituale të punës. Në këngët rituale festive, vend të rëndësishëm zënë edhe cikli i festave të pranverës, që përfshin një numër më të madh të këngëve që këndohen edhe në këtë rreth. Haji, haji, bala ban, nam një luk, shalla gan, të të bëj pet lap për bajram, nisen taj, nisen mau, kraja ta në qull, kraja te me gur. Në kohrat të lashta, tekstet kanë pasur karakter praktik, si që janë vargjet, drejtuar dalëndyshës, për të shpon veroren, ose si që në këtë vend quhet marting, anës detit që të sil njerëzve shëndet ose ndonjë peshqesh. Ardhin e pranverës, të parit e lajmërojnë zot shtektar. Ekziston besimi se ai i cili e shikon i pari lelekun duke fluturuar, do të jetë i shpejt në punë. Nëse për herë të parë shihet leleku duke qëndruar, besohet se ai do të jetë të rëverën për tac. Me që lelekët vinë nga vendet e largëta, fëmijët urojnë mirëseardhje, por duan të jenë më të fortë se ta.
Në rrethin e Prilepit dhe Krushevës, Leleku e mrohet me fjalën Haxhi, duke menduar se ky zog shtektar vjen nga vendet të nxehta arabe. Dallnesh, dallnesh, faqe kuqe, am do nuj, am do mbuk, nuk du uj, nuk du buk, e kam nanën tuj gatu, e kam babën tuj laru, e kam motrën tuj qenis, jam vet tu azdis. Në disa raste të këngëve të ciklit të pranverës, zogjve, sidomos atyre shtektar pra dallëndyshës, i jepet si hëriqi i ardhjes së verës prindërve, vajzëve, nusëve nga çmimet e detyrat që i presin. Gugu që, mama që, ku ishe, kedaja, qish angre, po gache, së sëm praune, s'kisha ku të shtaj, ke sani, sani mu shpu, ke shërvetja, shërvetja mu gris. Kur jemi të këngët rituale për punën, shumë të rëndësishme janë edhe këngët që lidhen me punën gjësisht me bletën. Midis tyre, besimin në shenterin e bletës e hasim edhe në të folmet Shqipe të Prilepit dhe Krushevës, ku dëshmohet se edhe në këtë rreth, bletaria ka qenë veprimtari e rëndësishme ekonomike, e njohur dhe kultivuar që në lashtësi. Ndaj bletës, për herë është vepruar si kur fëmija e vetë, me termin bi, asnjë herë ajo nuk cofë si insektet tjera, por vdes, pra ndaj populli thot, pas ka vdekur një bletë. Është prandaj populli ndaj tyre është sjellur me kujdes të veçantë, këtë e shohim në vargjet. Mat, mat, mat. Ja kene bio, nana të kumbo bio shpi e re, motolage bio shini o, motoroke bio era o, motozane venin qeter o, nuk di ka të shko, ka qërdisesh, nuk di ka të shkojsh, shpijen son e gjesh. Në folklorin e rajonit të Pelagonis, një vend të rëndësishëm zënë këngët e dashurisë që janë një numër më të madh dhe më të përhapura në këngët në përgjithësi. Karakteristike për këto këngë është se nuk ndiqen me instrumente, por me daire dhe zakonisht vajzat i kanë kënduar së bashku në një numër prej 10 deri 15 vajza në dritare në të cilën i tërë fshatin e kanë lajmëruar pra me fejesën apo martesën e një e dy të rinjve. Melodive të këtyre këngëve janë në gradacion të ndryshëm emocionesh e ndjenjash që shprehin karakterin e bukurisë së natyrës dhe botës shpirtërore shqiptare. Bukuria e vajzës përshkruhet me tablo të gjalla për të nxitur gjinin tjetër. Si për shembull, shkaurte oklit, lal sojtezie, lidh me disin lal me shamie, plazva zemrën lal gjemve trie. Epitetet merren nga mjedisi jetës fshatare, vajza është trëndafil, thëllënës mali, sorkadhe e kështu me radhë, si në vargjet, o trendafili barth lulie, fort që u deshën bashk. Te vasha e zgjedhur, djali nuk mund të dashuroj pjesë të trupit të saj. Sa do të hishme qofshin ato, a je percepton të dashën e vetë në të rësin e saj, ashtu që fletë për gjdo pjesë me vete, për ato sojt e zije, për vetlat gajtan lije, për balin a i mali, për aundën si qiri, për gojen si kuti, për dhamët si ingji, për gushën plot flori, për shtatin antari. Pe pash për të parën e herë, pash se dimiri mu bo verë, u fejova, u gesova, u martova e jutërova. Mu duke vetja si në gjehnet, ti mëret të reshe vetë si mëret, por kjo ishte e për e koshme, moje mira. Mire do mos doshme.
Me që në qytetin e Prilepit kanë jetuar nacionalitete dhe besime të ndryshme, shumë interesant kanë qenë krahasimet që kanë bë studiuesit e ndryshëm, sidomos ato bulgar dhe serb, për fushat të ndryshme të jetës, si sidomos në veshje, ushqim e kështu me radhë. Si e ke emrin Loke? E tje. Sa vjeti ke? 66. A ke nipa, a ke mbesa? Kam nipa, mbesa. No. Në vek që sa ko punon? Po punon e pi 20 vjet. E kush ta ka mësu zanatin? Nëna ime. Ti ajo ke mësu mbesave tua, pijave tua? Po hala jo në treja, ta dintro, din, pa në në dintro, pa dhe në vrin. A qka e tu punu këto? Vej, razdoj, si thon, vej. Vek, kjo është qilim? Kjo është qilim e një qisot, e një një e kam bolla këtu. A kuj ke marrë lamshat? I kom punu. Vet i ke tjerë, po? A, vet i kom qerë me të. Po në punujem, si në vakë si të punujem. Halajen, tirën, vejim, qetismi, gjithë punë të vakë si të i. A kuj ke ngjyros lamshat? I kam në gjë vetë, vetë i kam në gjë. Sa vjetë ka kjo vegu këtu që punon të? Po, ka të është 20 vetë këtu si punon. Në... A punon vetëm për vete, apo punon edhe për fshate? Për fëmijët e vetë. Vetëm për fëmijët e to? A ke edhe tjera gjana që ke punu kështu në shtëpi? Kam punu, për gjithë të kam punu. Punuar në atit. Po ma pleqët, kështu punon një në vaktit. Ne këtu pam shumë veshje komtare që janë karakteristike vendit tuaj. Skutaqët a i ke punuar ti? I kam punu. I kam punu që këta i kam punu. Me maqin i kam punu. Gjithë. I kam punu. Edhe brezat i punon, apo? Edhe brezat i punu. I kam punu të. Jo, po tiri, jo, sa bojle lë kite kom qërë, kite kom nisja për që lume nisa, a ne dhe boj, ja në kitu ne kam bo, a puno. Më rëndësi është studiosi bulgar Nikola Gančev e Ničerev, ku tërthorazi përmend veshin shqiptare, jo vetëm për qytetin e Prilepit, por edhe në rrethin, sepse dim se qyteti Prilepi si qendër tregtare, aty janë mbledhur shumë shqiptar nga fshatrat për rreth. Midis tjerash, a i thot kështu, fshatarët shqiptar mbathen me puture të shtrënguara, kolçakli, me gjepa natyror dhe të mbuluar me thek shqiptare në klapa floka. Në vend të feseve moraliste, pra e ka fjallën për ata turke, disa prityre në kokë mbajnë keqe të rrethuar me shami të gjelbërt. Pra, si duket, me këtë ky studiues përmend se kjo veshje si duket ka qenë veshje tradicionale dhe përditshme, sepse me atë shami të gjelbërt, sigurisht kanë ardhur shqiptarët nga fshatrat e ndryshëm për të bënë një tregti. Loke, sa kohë shkon ta punosh një qilim? Po si kundra trish punojsh, me ban pas punë, qkoj të kingjat, të gjathi, të tamli, pa mundën e në për dy javë të kërë. Po shkoj të gjathi, shkoj të tamli, shkoj të kingjat, atëherën shkoj ma gjatë. Po shkoj në qkoj në qkoj në një mujë nuk shkoj. Po gjitha, qëka, pa fmi të rrë më në to, më në jo punojsh. Qëllimin që e nisa e pas ke bërë, gratë? E bërë, ja. E bërë, që e vetisa, e në qetër njësi. Në me kitë vetë i kam gjithë këta harë, gjithë si mbërë. Për sa e bërë, e kam? Si mbërë, për dy javë. Për dy javë, si ma punoj që të thamë, si punoj ma qashë. Për gjithë e të njëve, gjithë e vetë i kam gjithë. Gjithë e të njëve, gjithë e Thank you.
Këtë veshje vërteton edhe studiuesi serb Jovan Hadži Vasiljevici, i cili në librin e tij pohon: në qytetin e Prilepit, qytetarët në kokë mbajnë fese ose keqe. Keqe është e endur dhe në të shumëtën e rastëve është me ngjyrë të bardhë. Pra, gjithsesi se këtu dëshmohet edhe prezenca mjaftë e madhe shqiptarëve dhe veshje tyre kombëtare. Mjaftë interesante janë edhe krahasimet tjera që bëhen në librin e Eniçerevit. Ai shkruan edhe për dukurit tjera karakteristike midis këtyre katër popujve që kanë jetuar dominant, të themi, në Prilep. Midis tjera shaj thot, Macedonasit dhe Turqit rëndësi më të madhe i kushtojnë ushqimit e më pak veshjes, dërsa shqiptarët dhe vlehët rëndësi më të madhe i kanë kushtuar veshjes, tradit që ka sjellur që në qytetin e Prilepit të paraqitet luks më të madh. Vim nga fshati Buzakov, fshati cili i takon komunës Velesit. Rjedhim që të ditë nga një familje në të cilën prioritet është muzika. Prandaj duhet të cekë se këtë kemi edhe tradit familjare. Me qifteli edhe sot e kësaj dite këndoj, dhe do të këndoj deri në fërmën e fundit. Do t'i qëndroj folklorit besnik. Atëherë, cilat këngë i këndoni ju më tepër, ato epike apo lirike? Po, më së shumti i këndojmë për vete, flasë më shumë patriotike, po mirë, populli kuptohet, don çdo lloj muzike, lirike. Motivet janë të ndryshme. Fillojmë prej nga gurbeti, patriotike, lirike, gjithë kështu me radhë. Detyruar për me u kujdes për veshjen e këtyre vajzave, për veshjen kombëtare, të cilat ngjyrat janë shumë të ndezura dhe të hapura, si për shembull ngjyrën e kaltër të mbajnë të hapur, ngjyrën të verdhë të hapur, të kuqen e hapur, si dhe të rozën të hapur, që këta tesha janë formuar vetëm se në rrethin e Pelagonis, që rrjedhin prej fshatit Jabolqisht, Vranovcët të epërm, edhe tjera fshate nga rafshi Pelagonis,